Ndërzimi i kursive të dedikuara për autobuzët ka nisur nga njësia numër 7 në kryeqytet. Gjatë inspektimit të punimeve, kryebashkiaku Erjon Veliaj tha se ky projekt do të ndihmojë në qarkullimin më të mirë të autobuzëve dhe përmirësimin e shërbimit për qytetarët. E gjetëm Tiranën me 1% qytetarëve që përdorin biçikletat edhe monopatinat, sot jemi në një situatë ku po e përdorin 10%. Kjo do të thotë që sa më shumë të inkurajojmë këto itinerare dhe sa më shumë ti inkurajojmë të kursi, aq më shumë heqim ngarkesë. Sipas Veliajt, prioriteti i kësaj ndërhyrje janë kursitë dedikuara të autobusëve ku do të aplikohet e njëjta eksperiencë e suksesshme, si në rrugën e Durrësit apo rrugën Rita Noxha. Projekti i kursive të dedikuara dhe i rinovimit të shërbimit të autobusëve quhet Urbani. Autobusi nga dalsot kur futet në trafik me gjithë tjerë. Kështu që ne duam që ato pilot që kemi bërë ke Rita Noxha dhe që kemi bërë tek rruga Durrësit ne ta vazhdojmë edhe përgjatë Unazës. Kreu i bashkisë Undale dhe zgjidhja e problemit e vendi i njohur si Nyja e Kastriotëve, për të cilën thasë do të ndërhyhet, duke krijuar një rreth rrotullim si nyje lidhëse e rëndësishme për qytetarët e Kodër Kamzës, për të lehtësuar ndjeshëm lëvizjen në këtë zonë.